Instituti i Studimeve Ndërkombëtare botoi në gjuhën shqipe në Tiranë librin e doktor Eles Biberaç, Shqipëria në tranzicion. Ky studim përfshin të gjitha ngjarjet e ndërlikuara të Shqipërisë nga viti 1990 deri në vitin 2010. Universiteti Evropian organizoi një ceremoni ku morën pjesë shumë studiues, historian, zyrtar dhe diplomat. Korrespondenti ynë Ilirana Golli njofton nga Tirana. Faleminderit doktor Biberaj që na e bë të mundur të kontakt. Instituti Studimeve Ndërkombëtare publikoi sot botimin e librit doktor Eles Biberaj, Shqipëria në tranzicion, rruga e vështirë drejt demokracisë në vitet 1990 deri në 2010. Botimi i institutit u përcoll sot nga një ceremoni e posaçme në Universitetin Evropian të Tiranës, ku morën pjesë shumë diplomat, studiues, historian, student, zyrtar të lartë shtetëror dhe politikan. Doktoresha Teuta Dobi, një nga drejtuesit e larta të Universitetit Evropian të Tiranës, tha se universiteteve shqiptare dhe librarive në Shqipëri u mungojnë studimet politike të thelluara shkencërisht dhe të paanshme politikisht, si libri i zotit Biberaj. Ky libër është një mundësi më shumë për t'i parë fenomenet sociale të tranzicionit shqiptar mbi palët, mbi interesat dhe voglave të ngushta të autorëve të implikuar politikisht, mbi akademizmin e shtirur dhe esencialist të trashëguar nga komunizmi, por me një këndvështrim liberal dhe analizim profesional të ngjarjeve që përfaqëson edhe libri i shkruar nga doktor Eles Biberaj. Ndërsa profesori i njohur shqiptaro-amerikan Nicola Pano tha se libri i doktor Biberaj zë një vend me rëndësi në studime ndërkombëtare mbi çështjet shqiptare dhe rajonale. Kjo i libër me një analizë shumë të thellë ka dhënë një portret të Shqipërisë si ka vazhduar edhe duhet të përmend ki kjo edicion i ri e librit e doktorit Biberaj ka një shtojs ki sjell zhvillimet në Shqipëri ki ga viti 1997 djermë 2010. Në ceremoninë e promovimit të librit, autori Eles Biberaj tha se e shkroi këtë libër fillimisht për plotësuar boshllogun e madh të informacionit që ekzistonte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për Shqipërinë. Synimi kryesor pra ishte që libri të lexohej nga publiku amerikan dhe ligjvënësit e tij. Ai tha se Shqipëria ka shumë sfida përpara, se shqiptarët kur nuk kanë qenë në pozita më të mira se sot dhe se ata janë ndër faktorët më të rëndësishëm në Ballkan. Ritmi i përgjithshëm i demokratizimit duket se është ngadalësuar. Demokracia, vlerat demokratike ende nuk kanë, sipas mendimit tim, ende nuk kanë hedhur rrënë të thella në radhë jo vetëm të elitave partijake, elitave politike, institucioneve, po edhe të popullsisë në përgjithësi. Edhe kështu që mendoj se ka nevojë për një hapësirë më të madhe demokratike në gjitha fushat. Libri i zotit Biberaj u prit me interesim nga studiosit dhe diplomatët edhe për faktin se përfshin ngjarjet shqiptare si nga fillimet e demokracisë në vitet 1990-92, ashtu edhe deri në vitin 2010. Për shumë vite drejtuesi i zërit Amerikës në gjuhën shqipe, aktualisht drejtori i divizionit të Eurazisë, doktor Biberaj është autori i shumë studimeve për Ballkanin dhe Shqipërinë, të cilat zënë një vend të rëndësishëm në bibliotekën e studimeve politike shqiptare. Për zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.